me emrin atij që mbron në qast dhe gjithmonë, krijuesit të gjithësisë, a ka njerëz që komunikojnë me të vdekurit? Thotë i majtësut në Kur'an, në kapitullin 19, vargu 98, sa generacione, sa breza kemi sosur para jush, në kuptimin që kemi bërë që të vdesin? A e dëgjoni gjëkundi në një përshpërim? Nuk e dëgjojmë dhe as nuk e dëgjon as kush në një përshpërim. Distancohoni nga këta njerëz që pretendojnë se flasin me të vdekurit.